DJ me fam botërore Van Buuren ka ardhur për herë të parë në Shqipëri, ai ka performuar për publikun shqiptar rreth mes natës së të premtes duke ngritur pesh 10.000 spektatorë. DJ numër 1 në botë Armin Van Buuren për herë të parë në Shqipëri erdhi me një shfaqje të papërsëritshme në kryeqytet. Mbrëmjen e së premtes në stadiumin Qemal Stafa u zhvillua koncerti me përmasat më të mëdha deri tani në Tiranë. Sa po kam rritur në kryeqytetin shqiptar pa kohë për para koncertit, a i ka dhënë një konferencë për shtyp, ku ju përgjigj pyetjeve të gazetarve. I pyetur se ku e qenë frymëzimin, DJ fam shumë më përgjigj, frymëzimin e gjej të gjërat jetësore, të familja ime dhe të njerëzit. Jam këtu për publikun, nuk jam për vete. Stafi Armin Van Buuren, arktoj të rinjë shqiptar të cilët ishin të shumë të dhe pse binte shi. Bashkë me DJ Armin Van Buuren, performuan edhe disa DJ të tjerë të famshëm. Van Buuren bëri performancën e tij rreth mesnatës dhe ngriti në këmb 10.000 spektator që mbushnin stadiumin Qemal Stafa. Katër herë radhës si DJ Armin Van Buuren është cilësuar numër 1 në sondazhin e Top 100 të revistës prestigjioze DJ Mag. Duhu bërë kështu DJ i parë që fitoi këtë çmim 4 herë radhës. Për më shumë se 14 vjet, ai krahas performancës si DJ ka qenë edhe producent i shumë pjesëve të njohura në mbar botën. Me albumet dhe pjesët e tij, Armin Van Buuren pati një ndikim të madh dhe të shpejt në mbar botën. Albumi i titulluar Image u bën numër 1 në Top 100 holandez, u vlerësua që në javën e dytë In and Out of Love, me këngëtarën Denad më shumë se 88 milion klikime në YouTube, duke mbajtur pozicionin e parë në Top 10 si videoja më ndjekur holandeze të gjitha kohërave.